Do të ketë arrestime të peshqve të mëdhej? Përgjigjet Arjan Çani. Gazetari Arjan Çani është pyetur nëse do të ketë arrestime të peshqve të mëdhej. Çani tha se të mëdhej janë Sali Berisha, Edi Rama, Ilir Meta, Lulsim Pasha. Gazetari tha se deri në momentin që këta nuk preken, tregojnë që jemi në gjuhët i shtrigash. Të gjithë këta përfshirë dhe mediun nuk janë peshqë të mëdhenj. Të mëdhenj janë Sali Berisha, Edi Rama, Ilir Meta, Lulsim Pasha. Drejtësia e Pavarur do të duket kur të preket pushteti dhe pozicioni më i lartë. Deri në momentin që nuk preken, tregojnë që jemi në gjuhët i shtrigash. Këta të tjerët janë peshqë të vegjël dhe janë të sakrifikueshëm. Ta Çani.